Me ça i do vezët, unë bëj kripë, piper edhe vaj. Çfarë? Vetëm ujë, vetëm ujë. E ka fik, moj, e ka fik. Po. Sa inat, i vjen, i vjen inat, se unë un e vëzhgoj gjithë kohën, edhe i vjen inat kur unë ja nxjerr këto budalliqet e veta. Si më i tha mirë i maj qëndrim, tha, u, u, bëre shumë gabim, Mateo. Po vetëm kur ja tha miri, mori pozicion vetëm kur ja tha miri. Imagjino sa këshillat e fjalët e fjalët i ka thënë miri asaj dhe sa gjëna i ka thënë miri mos bëj kështu Selin mos bëj kështu sillu kështu mos ofendo këtu mos e thuj këtë fjalë tepërt thotë jo thotë imagjino ça fjalë që thotë ky tjetri mos pyet ma femër e flliqur hik zhduku hik mos më prek kush kur kush kush të preku me dorë mo o kush të preku me dorë o mashtrus kush të preku me dorë Jo jo mos guxo ti me mu afru afër hajde ik tani hajde ik zhduku hajde hajde të ofendosh i femër si ofendon ti e ti vesh për shpatlla ça ça deshe me tregu ti me shpatllat e tua ça kush të preku mo kush të preku o kush të preku kush të preku kush të preku thash s'posto nuk të preka nuk të preka Po i se s'preka unë ty. Po kush të preku mo. Keq, po thash hapu kështu se kisha muhabete të tjera pa i. O Jezu Krisht na ruaj. Ti po bësh viktimë tani. Na ruaj. Ti po bësh viktimë. Po kush të preku mo djalë. I kanë Po kush të preku. I kanë kohë. I kanë kohë. I kanë kohë. Kush të preku. Po, unë po bëhem viktimë apo ti? Që tu mos prek. Pa je burr pra. A je burr ti mos prek. Po, po. Se e lum. Ik kalamo. Se e lum. Ik kalamo, mas prek. Po i kanë kohë. I kanë kohë. S'du të prek. I kanë kohë. Nxjerrësh fytyrën. I kanë kohë. Për ditë fytyrën. Fytyra, fytyra ty të kanë. Fytyra ty të kanë. Mos ki merak. Po fytyra jote ku do të përfundoj? Ku do përfundoj fytyra jote? Diku ke rënë. S'ke qenë asnjëherë kaq poshtë. Ça thure? Asnjëherë. Po flet për veten tënde. Edhe kur je fut në këtë shtëpi s'ke qenë asnjëherë kaq poshtë. Unë jam perandori. Ai jam. Krejt shokët e mi, ku i ke shokët? Ai jam. Ku i ke shokët? Ai jam. Ku i ke shokët? Ti mos guxo ma me mu afru. Ku i ke shokët? Ku i ke shokët? Mos guxo Ku i ke shokët? Shokët presin jashtë. Bomba. Po presin jashtë. Bomba i bomba. Presin jashtë. Bomba i Presin jashtë. Bomba i bomba. Bomba. Kene shok këtu. Bomba i. Ja padroni. Bomba i dhe ushtari. Presin jashtë. Padroni, ushtari dhe sekretari. Perandori Xhia Ku i ke shokët? 1796.122. Ku i ke shokët këtu? Këtu je ushtar. Këtu je ushtar. Unë nuk shoh as si perandor. Nuk shoh as si perandor. Shoh vetëm një ushtar me shiringa. Unë jam, unë jam. Shoh Perandori Xhia Qing. Shoh vetëm një ushtar me shiringa. Ku i ku puna? Ushtar me shiringa. I dëgjova mesazhe. Shoh vetëm një ushtar me shiringa. E ti kur erdhi këtu mrena. Vlla nuk lejohet. Shoh një ushtar me shiringa. Ti kur erdhi këtu mrena. Ulin mrena. Vetëm një ushtar me shiringa. Nuk lejohet me nan. Dure, jam rehat. Vllai mam na duhet për frigorifer. S'postoj nga Vllai mam na duhet. Sa i dashur mas për frigoriferin, frigoriferin, vllai mam. Hape frigoriferin. Vllai mam kam frigoriferin e puls. Vllai mam s'kam bllokuar personale. Vllai mam duhet frigoriferin. Hape frigoriferin. Vllai mam kam frigoriferin. Se ti do konflikt fizik, se ndryshe ti nuk shkon dot. Ja tham më mirë, ja tham. Unë jam me dur në xhep. Vllai mal. Keni ardhur dy burra këtu. Vllai mal. Unë jam me dur në xhep. Hape frigoriferin. Ky ky jam me dur në xhep. Hape frigoriferin. Vllai mal. Hape frigoriferin. Jam me dur në xhep. Hape valla frigoriferin. Po jam me shtet, jam me. Ke zon frigoriferin. Po jam me shtet. Frigoriferi s'është joti. Jam me shtet. Frigoriferi.